Si t'ja heqim bebit frikën nga hecja? Ky është versioni I gjyshes dhe prandaj për këtë gjë do na duhet të telefonojmë gjyshen dhe të marrim të gjitha udhëzimet që na duhen. Materialet që do na duhen për këtë video janë fshesa, një trast ose një thes dhe një person tjetër që do na ndihmojë. Gati, fillojmë. Si fillim bëjmë gati trastën ose thesin ku do vendosim bebushin. Para se të fillojmë manovrën, sigurohuni që të pyesni gjyshen tuaj për udhëzime më të sakta. Dhe normalisht unë po ndjek udhëzimet e gjyshes time, por gjithmonë autori nuk mana se lloj përgjegjësie për këtë lloj aktiviteti që ju mund të bëni në shtëpi. Gjithsesi, e marrni bebushin, sigurohemi që koka e tij dhe karorit jenë komplet jashtë. Mundohuni ta bëni më mirë se çka kam bërë këtu, se është I kukull. Me bebi në krah do bëni xhiro rreth shtëpisë 3 herë dhe një person tjetër do qëndrojë tek dera dhe sa herë që do kaloni aty, ai do ju pyes: "Çfarë je duke bërë?" Dhe ti do I përgjigjesh: "Po I heq bebit frikën për të hecur." Dhe këtë gjë do ta bëni 3 herë. Dhe normalisht herën e fundit personi te dera do thotë: "Frika të ngelet tek fshesa dhe ecja të kaloj tek bebi." Dhe zonja dhe zotrinj, kemi një bebush që po ngrihet dhe po ikën me vrap. Menjëherë, por në të vërtetë nuk është kështu. Frika ndaj hecjes nuk largohet kur bëjmë rituale të tilla, por kur bebi ndihet I sigurt, kur trupi I tij ka ekuilibër, kur ka forcë dhe nëpërmjet ushtrimeve, jo ritualeve.